Parimisht, këto gjëra i thosht edhe Kurti kur ishte në opozit. Zajednica nuk kalon, bënda aksionet tila, po kur jenë në karigen e kryeministri dhe kur jenë në pushtet dhe kur jenë në tryezën e negociatave me Serbin për balë dhe shtetet e bashkuara këtu të veshi, është pak e vështirë që të, po themi, të bësh këto deklaratat njëta si që bënd e Kurti në opozit. Mendoni që kushdo që tjetë në atë karige në postin e kryeministrit për të ruajtur marrëdhëniet me shtetet e bashkuara do të pranonte se duam apo nuk duam, kështu funksionon real politika? Po, dakord që kur jem pushtet, ki ma shumë përgjithsi dhe du të me marrë parasysh edhe një trashëgimi që kam betë. Mirë, po në anën tjetër ka shumë rëndësi se si i qasës asaj. Çka ka bo kryeministri Kurti është që nuk ka provu, na të faktën nuk i kemi pa ato përpjekje për me ndru këtë trashëgimi. Cila është ideja me arë një fort shumë e madhe edhe me vazhdu konsensusin që ka egzistu ma herët. Pra, po pajtona që ka politikan edhe parti që vazhdojnë atë, po ka politikan edhe parti që du të me ndërprej atë. Ne po logarisim këtë, së mundemi me kanë që karika shtem pa tjetër me qenë pjesë një koncesuze. Jo, ti mundësh me prish ato, të paktën me provu me ndru ato. Nas pa mas një propozim që u refuzu, edhe me thonë qytetarë të nderuar nuk e mundën, për këtë arsye unë e po dhonë të rreqje, për shkak se nuk e mundur. Që është ideja me arti me një ketë kulturë të rezistencës, mas vetës, edhe më fund për sëri me e vazhdu pëtë njëtën. A nuk është kjo një dëmë që i bot edhe ides politikës, cilën të ke ushqy me një mënyrë krejt tjetër? Dhe më thonë, kjo është njëra maj keqe, kjo metamorfosë të i për e madhe për me e pranu. Unë e muj me pranu për i partive të kalume, për shkak se ato e kam pasat pozicion. Mirë po, tash me thonë që kushdo që hypë në pushtet, i ndodhë për e njëta, pak është për mu disfatiste si logike, dhe unë e për një me takoj në të bëtë kuptem që me gjitha të, edhe nëse nuk mund është me ndru krej gjonat, du është prej pikës A në B me quë e jo me përsërit, se na jena tu jetu përsëri me një status quo, kështu që s'ka kuptem ndryshe me umarë me politikë, si pas bëtë kuptimit Partisë Socialdemokratet paktën. Êshtë më Socialdemokrat Kurti? Do më thëmë, vetë vendosja ka që një partije majt me parimet të socialdemokracis, me parimet të një shtetit vogël, të majtet tjera që i ka promovuar zoti Kurti në opozit. Êshtë Kurti i majt sot në pushtet, është socialdemokrat me parimet socialdemokrate? Në fakt jo, edhe nuk është që pethom këtë dhe po i gëzohën fare, sepse nëse ja ushe programin qeveresës, nuk është heqë ambicjallës, edhe krejtë që ka asaj nuk është duke u implementuar me fuqin që është propaganduar se dhëtë ndodhë. Mirë po nëse e shojmë politika dhe njëra që shka funksionu edhe saj përket qështjeve sociale ka qenë që kryesisht ka funksionu me skema ad hoc. Na si Parti Socialdemokrate mendojmë që duhet jo skema sociale po për mes tatimit progresiv, për mes pagës universale, për mes disa investimeve të shërbimet njerëzve mi ofru disat mira. Jo vetë me nda për mes skemave ad hoc. Dy muj, pensionistët mërnin një shumë caktume. Pastaj dy muj tjetë studentët. Pastaj kjo qëfar pasigurie mjellë, pra kjo nuk është, kjo është ma shumë politikë e lëmoshës sësa politikë që investën në një socialdemokrasi ose në një vend me standarde socialdemokrate. Kështu që përgjigja është jo.